A në gjomë apo në gjomë, vlla? Ore i qartë fare mor vlla. Atëherë, kur kam bo, kur kam hap garazhin e ri këtu në kombinat, Po. Ky e ka dash me ftesë në story e i pari, a kupton, Dionis Biba i ftuar me datë filon kaq. Tash i shoku që o shok ka nevojë për ftesë? Një shok që rri për ditë gati? Jo, shoku që rri, ti nuk rri për ditë gati, me atë këto kohët e fundit me që kam pa unë, kur ke hap e kur Po, po, kështu ka nisë, që nuk flas, që nuk flasim më, a kupton? Jo, ti duhet i kishe thënë o Dionis telefon minimumi ose një mesazh. Sta i s'ka si të vi aty o vlla si gjol, a kupton? Po jo, më shpirtë se kanë ardhur shok më të largët se Jo, po qa u thesh, u them rrisha për ditë aty. Ti më të lartë Në se ai. bom giveaway në bazë, a kupton? Kush është ai Po shok? ne kanë ngel hapur, pse se kanë ftu, pse se kanë ftu parin, a kupton? Ore, Duke pa, qenë krejt motivi. Gabimi jo, neglizhencë, jo. Edhe di po mund bëhet shefi që këto vazhdim dalin në punën sepse deri dje qeshin me mua, kupton, kanë pas qesh me mua. Po Po fjalë, Flori të bën reklamë, Flori kështu, a kupton? Prit, prit, kjo nuk është arsye s'kuptu mas i gjene. Gjoj herë, kjo, të bëj ca pyetje unë nuk the përgjigje. Hajde. Dionisi tani ti po thu nuk fola. Nuk po të pyet njeri a flet, as flet dhe pse nuk flet. Po të pyes si erdhi Dionisi që të konkuron ty në biznes, nga i lindi ideja, nga u frymzu, si e mori biznesin, kush e ndihmoi dhe si Duke pas sukses. Ka bo llogarit, a kupton, tak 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 tak. Po i ka dalë llogarit gabim. Erdhe më para, mor vlla, se filloi të dilte kështu nëpër lokale ai. Po ku dion më shpejtim si të bëj lek ka vazhdu të vutrunin punë, a kupton? O vlla, vend nëpër lokale hante dreka, merrte edhe një 50.000 lekë ai. Vinte atë kufjen këtu e dilte nëpër. Po kur kam vazhdu me bo reklamat në fillim mund tilla, ai ka pas qesh, e ke parasysh? Po e pjesa u bë si i viçë, vetëm hante, pinte, shkon lokal në lokale, zio. Dionisi, dhe ka shok Flori më shumë se unë, se Klevioli e ka më shok, po është, unë besoj që është djalë i mirë dhe Flori është shumë djalosh. Flori është më i miri. Për Zotën, Ka vend për gjithë, zio, Ka vend mos për më krejt. hapur. Pse e ka vazhdu këtë punë, a kupton? Po merremi vesh tani. Ku e ka bërë këtë? Ku e o Flor, ku e ka bërë kapanonin ky? Për Zotin e madh sa ditë i di dhon, të e beton. di unë, pa tregoj unë. E kalon atë çfarë është ai në rrugë dytësore, për keqe të uja, që te Jemishta, te Reni, ke hotel Ljubljano. Se di a është mo, po flas te karburanti, a di karburanti? Po, ku ka qenë në hotel Ljubljano. Bravo, te Reni Jemishta, më burr te hoteli Renit. Që të Ky ka qenë që s'flas më me të, a do vesh për kaq valla. 30 metra nga Pajton. Te Hygeja, për kur për hy këtej rrugës dytësore, e di, po ke Ljubljano. Ku ka qenë S'kam qenë ku ka qenë Zionino. Ore, në rregull, tani ja e di ka Flori. E morëm vesh dhe ku është. Tani të bëjmë një pyetje tjetër, inshallah e di apo. Pyeta. Sa kohë ka që e ka hap? Një i muj duhet. Masi nuk fliste me ty? Ora, kena 2 vjet që s'flasim, o burri vit e gjysë. Do me thënë, arsyeja fundit që ky vendosi të hapte kapanon, ti kur e hape në kombinat, sa kohë ka? U bëj vit, i vit e pak më dhëtë. Në kombinat ke i viti që se ke thirrë atë, që po vendos me vit. Po. Tani para një muaji të hapi biznes ty. Bravo. Po tani kështu kur del nëpër live, gjumë me kunjë? Jo, më mos e s'ka se i punë me mosën punë me ta. Po zama, nuk kam, a di pse është i lloj si më të konkurru ty e plako. Konkurrohesh ti? Je më suksesshëm për momentin pra? Unë e di që do ta gjej atë, më e mend. As i lloj gjëje s'ka të gjetë, se unë kam marrë kam pi me Dionisin edhe ai me mua dhe unë me të. O qa jetë je. Për Zotin. Ti do muhabet tash po. Ah, o Ja. Flor, Për Zotin kam unë mirë që kam horë kam pi për kokë familje se kam. Lori! Zën ka, kupton? Flor! Ah. Ne kemi vjen na mrena muhabetit. Ja, ja. Ja, unë e di që jeni bërë.